Veprimtaria jonë fillimisht do të përqendrohet në drenas me synim të qartë që nesër të rritmi dhe të zgjerohemi gjithandej Republikës sonë. Bashkimi demokratik ofron një gamë të shtuar të mundësive me qëllim që qytetarët e drenasit në radhë të parë të jenë më aktiv në jetën shoqërore dhe politike të komunës, por edhe të shtojmë aktivizimin qytetar e përfshirjen në vendimmarrje. Drenasi ka pasur sfida të shumta gjatë gjithë periudhës e pas luftës, që ndërlidhen edhe me mënyrën e qeverisjes lokale të menaxhimit të resurseve, përcaktimit të prioriteteve zhvillimore dhe përfshirjes së ulët të qytetarëve në proceset vendimmarrëse. Në këtë aspekt, Bashkimi Demokratik ka një vizion të qartë dhe synon bashkimet të gjitha forcave që nga shoqëria civile, njerëzit politikisht ju aktiv e deri te subjektet politike që e përfaqësojnë vizionin politik të qendrës liberale për të qeverisur së bashku me plot dinitet, duke ju referuar thënies së vjetër Bashkimi bën fuqinë. Prandaj ne bëjmë thirrje që të bashkohemi rreth programit ton me qëllimin e vetëm dhe primar për parimin e komunës tonë Drenasit heroik. Të nderuar të pranishëm, Bashkimi Demokratik rreth vetes ka tubuar dhe vazhdon të krumbulloj kuadrët më të përgatitura të komunës sonë, të gjitha niveleve akademike. Kulti i qeverisjes sonë do të jetë puna ekipore, besimi në vlera, etike, politike e profesionale, morali, nderi dhe vendosmëria drejt qëllimeve, por pa vënë vija të kuqe ndaj askujt që përfaqëson këto vlera që i theksua. Koncepti ynë është jo ndarja, por bashkimi, siç e thot edhe emri i subjektit Bashkimi Demokratik. Një vëmendje të veçantë brenda Bashkimit Demokratik do t'i kushtojmë edhe gjinisë femërore dhe gruas si shtylla të zhvillimit të shoqërisë sonë, jo vetëm sa për ta plotësuar formalisht kuotën gjinore, por për ta vlerësuar kontributin e saj në shoqëri gjatë gjithë historisë, si pjesëmose në të gjitha proceset transformuese shoqërore. Bashkimi Demokratik do të jetë një shtëpi e madhe për të gjithë, ndërsa programi ynë politik prezanton një koncept të detajuar, ambicioz dhe modern të qeverisjes lokale, të cilën me votën tuaj në zgjedhjet e ardhshme lokale të vitit 2025 mund ta fuqizoni që të realizojmë edhe në praktik për ta përmirësuar jetën tuaj qytetarë të nderuar. Shtyllat kryesore, po paraqes shtyllat kryesore të programit të Bashkimit Demokratik. Ne është qeverisja lokale transparente dhe përgjithshme. Është përmirësimi i cilësisë në arsim dhe shëndetësi, zhvillimi ekonomik i tregut të punës dhe promovimi i artit, kulturës dhe sportit. Një vëmendje të veçantë, nëse subjekt do t'i kushtojmë rinisë dhe aktiviteteve të tyre që janë shpresa e vendit. Frymëria dhe shpirti i çdo shoqërie është rinia, prandaj investimi në zhvillimin e tyre është thelbësor për ndërtimin e një shoqërie të qëndrueshme dhe të përparuar. Prandaj kërkojmë nga ju qytetarët e nderuar që ta fuqizojmë duke u bashkuar, siç e thot edhe slogani im, Drenasi im, bashkohu për ndryshim. Ju faleminderit shumë. Na pritet mbarë të gjithë. E ndi të nevojshme që fillimisht të japim një arsye të shkurt pse ne kemi vendosur të dalim me një subjekt të ri politik në skenën politike në Drenas. Krijimi i Bashkimit Demokratik në Drenas është ofruar si një ofertë shtesë për një qeverisje më të drejtë, më transparente, të avancuar, me një kulturë, me një etike, profesionalizëm, me një urtësi, e guzim, e mençuri, me një bashkëpunim të sinqert me të gjitha forcat politike në vend, pa folklorizëm, pa populizëm, të vetëdijshëm se në politikë nuk ka patriotizëm, por ka veprime patriotike, duke siguruar që qytetarët tonë të jenë një zej fuqishëm në vendimmarrje, duke krijuar një aktivizëm më të madh qytetar për një të ardhmen më të mirë. Bashkimi Demokratik do të jetë subjekti qendrës, duke i bashkuar të gjithë qytetarët pa dallim, për të dhënë një frymë të re të demokracisë,
një vlerë të shtuar qytetarisë, profesionalizmit në të gjitha sferat e jetës tonë, duke përfshirë kujdesin për të gjithë kategoritë qytetare pa dallim. Dhe motoja jonë është drenasi im bashko për ndryshim. Pra, subjektet tonë ju kanë bashkuar dhjetra, për të mos thënë, edhe me shumë figura intelektuale që kanë një potencial të mjaftueshëm për të qeverisur drenasin. Dhe duke renditur subjektin tonë një nga ofertat më të mira për zgjedhjet lokale në drenas në vitin 2025 e për të shtrirë aktivitetin pasaj edhe në gjithë Kosovën. Nderë dhe respekt të gjithë atyre që na ndihmuan në rrugtimin tonë të ri politik. Dhe kryetari që e keni zgjedhur ju, Ajvaz Berisha, edhe familjarisht kanë qenë edhe intelektual para 1999, kanë mësuar brezat, kanë frymzuar për patriotizëm, duke po edhe karrierën e tij që edhe u përmend këtu. Ajvaz Berisha është i përmbushur në aspektin e vet personal, por nuk është i përmbushur me një gjë ku drenasi nuk është zhvillu sa që duhet dhe si që ju e meritoni. Këtu në skenë të vinë edhe antarë të kryesisë dhe kryesia Bashkimit Demokratik që të paraqitet si një fizionomi e re para juve dhe me afër të njëmi. I thirrim me emër një nga një, pastaj se cili vjen. Profesor Dr. Ajvaz Berisha, kryetar. Izja Qelaj, nënkryetar. Profesor në profesion. Jam unë. Arber Halilaj, nënkryetar. Inxhinier. Ka studiuar edhe menaxhment dhe ka studiuar gjuhën angleze në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nënkryetar më së herë. Zeqir Bekulli, sekretari përgjithshëm. Publicist, gazetar, shkrimtar, ideolog dhe misionar. Deri me tani, Zeqiri s'ka kursyer asnjëherë për iniciativat më të mira që ka marrë. Pastaj kemi antar të kryesisë, Avdyl Berisha, profesor Lënda Gjush Qipe dhe Letërsi, tani i pensionuar, por shumë aktiv. Kemi Said Bityqin, inxhinier. Fadil Ismaili, afarist i suksesshëm. Arsim Nura, inxhinier po ashtu. La Strumcaku, farmer i yjet. Gjeneta Hoxha. Gjeneta Hoxha është këtu. Gjeneta është jurist e diplomuar. Suada Hoxha, profesoresh. Kemi Suadën këtu. Besarda Berisha, profesoresh. Gazmen Shala. Marigona Plakiq. Kemi Marigonën. Është profesor doktor Marigona, i shkencave ekonomike, është profesoresh në shkollën e mesme ekonomike në Prishtinë. Dhe ka disa orë shtesë edhe në universitet. Dhe me thonë, aja për shkak të gjendjes së saj në lindje shëndetësore, do thotë nuk është prezent, me gjithatë, na ka lajmëru dhe është pjesë e juna. Gjemal Bityqi, afarist i suksesshëm. Dhe kemi Naim Gashi, profesor i muzikës. Mirë se erdhe, profesor. Shpesher Naimin, sepse kemi punu gjatë bashkë, e kemi quajtur si Mozarti i drenasit.
Dhe e kemi Islam Shalën, Fakultetin e Kriminalistikës, me gjithat e ka sot gru në linje dhe s'ka pasur mundësi me ardhë, është antari kryesisë. Dhe përbërja fillestare jonia është kjo. Ne jemi t'ju rritë, kryesia do t'rritët. Dhe bashkë me rritën tonë, do atë fiturja do vjenë. Kështu që ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Ju falenderoj shumë që keni gjetë kohë. Dhe këtu e shpallim edhe të mbyllur programën e satan të përgatitur për ndërtimin e promovimit të subjektit në tri bashkimin demokratik. Nga sot ne jemi një opozitë, nga sot ne jemi çdo ditë në punë, do të çdo ditë nga vëzhgimi deri në riparimin dhe deri në fitoren do të jemi aktiv. Faleminderit të gjithëve për pjesëmarrje dhe kryesia. Ne jemi të bashkuar. Ja të gjithëve.